Ilir Paja është një poet i afirmuar në qytetin e Durrësit me tre libra poetik që ka botuar dhe që titullohen Nuk është, Afrohen gjethet dhe Pikojnë yjet. Ditët e fundit e ka marrë pjesë në një event në Itali së bashku me piktorin tjetër shqiptar Alfred Mirashi, që njihet si njeriu i Chelsea-ve. Chelsea deformuar para qytetarëve shqiptarë për në Europë, por që deformohet dhe nuk e ka hapur bravën europiane sa herë që kërkohet për ta bërë diçka të tillë. Kjo u shoqërua me një poezi të Pajës së titulluar Nëse djalli ka të drejtë. Për këtë krimtari Paja thotë: Piktorin Alfred Miloti kam njohje shumë të hershme. Para disa vitesh kemi marrë pjesë në një aktivitet ku ai bëri një pikturë të njohur dhe unë ja çova përmes poezisë dhe duke qenë që era e dytë tani që ai po bëhet shumë i njohur përmes një vepre Chelsea dhe kemi folur bashkë dhe sapo ka ditë që sapo i kam çuar një vepër. Pra është një vepër në vargje e cila merret me të gjithë simbolikën e këtij siçelës. Chelsea është në një sens të figurshëm që do derë që ne përpiqemi të hapim për të qenë pjesë e Europës, është mirë që të hapet sa më shpejt. Duke mos ndoshta dashur të dalë jashtë kësaj si vepër të këtij autorit, kam parë që ky siçelës ka gati 27 vjet që vazhdon të lëviz, por nuk po hap derën e madhe që duam ne gjithë. Ilir Paja punon si ndrejtor në shkollën e Infrashri, një shkollë me tradita të hershme që kanë nxjerrë kuadra të shuara në fushën e kulturës dhe në shkencë.